Ndoqi klientin me thik në rrug pasi u ankua për faturën, identifikohet pronari i restorantit, policia shpall në kërkim. Alban Çoba, 48 vjeç, është pronari i restorantit në Sarand që shpallu në kërkim nga policia pasi është konfliktuar me disa klient. Rreth orës 18, disa klient nga Delvina kishin refuzuar të paguanin darkën që kishin konsumuar në një restorant. Duke qenë se situata nuk ishte zgjidhur mes kamarierit dhe klientëve, kishte ndërhyr vetë 48 vjeçari Çoba. Policia është vënë në kërkim të 48 vjeçarit, por nuk e ka gjetur as në lokal, as në shtëpi, e për rrjedhoi e ka shpallur në kërkim.